Partia e Lirisë në analizën e saj ka konstatuar se modeli aktual në vazhdim mbetet sektorin ndërtimit. Në programin e saj, Partia e Lirisë ka propozuar nevojën e transformimit të këtij modeli drejt një modeli prodhues. Të dhënat e tremurore të parë të vitit 2024 në sektorin e ndërtimit janë akoma më shumë shqetësuese për sa i përket trendit të strukturës së ndërtimit, sepse së pari bumi i ndërtimit vazhdon për ndërtesat rezidenciale dhe ka një rënje të ndërtimeve të karakterit ekonomik prodhues. Orientimi i ndërtimit në rezidencat e banimit jo vetëm është një perspektivë paqëndrueshme, po që mbar dhe riskun e një krize potenciale. Ndërsa ndërtimet me karakter ekonomik, si ato të punimeve inxhinierike, të veprave publike, kanë treguar një rënje të konsiderueshme.